Izraeli deklaroi se ka sulmuar disa pika ushtarake siriane si kundër përgjigjen ndaj një bombardimi që plagosi 4 anëtarë të trupave të saj në lartësinë e Golanit. Media shtetërore siriane njoftoi se një ushtar mbeti i vrarë dhe 7 të tjerë plagosën në sulme ndaj 3 bazave të saj jashtë lokalitetit të Kunetirës. Ndërsa ushtria izraelite deklaroi se objektivat ishin një seli qendror ushtarake, një bazë stërvitje dhe një tjetër artilerie. Si pasaj një ditë më parë ushtria siriane kishtë mbështetur dhe nëzitur sulmin dhe një patrulle israelite në afërsi të vijës së armë pushimit, por komanda e përgjithshme ushtarake Siris tha se sulmet ajrore ishin një përpjekje për të devijuar vëmendjen nga fitoret e vazhdueshme të trupave të saj ndaj forcave rebele në veçantir për të rimarë në kontrol qytetin e Jakbrutit në veri të Damaskut. Gjithashtu pala siriane paralajmëroi Izraelin se një veprim i tillë vënë në rrezik sigurinë dhe stabilitetin e rajonit, si dhe hap rrugën për një sër opsionesh të tjera. Forcat ajrore izraelite kanë kryer operacione të ndryshme në Siri, që nga nisja e kryengritjeve 3 vjet më parë. Sulmet ajrore dyshohen të kenë parandaluar transferimin e një ngarkese raketash nga qeveria siriane tek Hezbollah, lëvizja shiite libane që mbështet presidentin Bashar al-Assad.